Jemi këtu rreth në studio të flasim për zhvillimin që kanë bërë me trashëgimin dhe për mbrojtjen e UNESCO dhe sipas një materiali të publikuar nga Radio Europa e Lirë, thuhet që liçeni Orit rrezikon të humbasë statusin e UNESCO. Po pse? Dhe kam kënaqësi të kem zotin Auron Tare në këtë bisedë zotare, kënaqësi të kem në Euronews Albania. Faleminderit, përshëndetje. Atë zotari, është shumë interesant ky reportazh i Radios Europa e Lirë. Pse rrezikon liçeni i Ohrit ose liçeni Pogradecit, siç na pëlqen ta quajmë ne, të dalë nga UNESCO? Po, nëse ju e dëgjuat emisionin e përgatitur nga Radio Europa e Lirë, që duhet thënë është një media e Departamentit të Shtetit Amerikan, ishte një vëzhgim tërësor, do të thosha unë, i problematikës që ka liçeni Ohrit, si nga krahu i Maqedonisë Veriut, si nga krahu i Shqipërisë. Dhe në përgjithësi ishte fokusuar tek ndotja. Dhe titulli, po ta nëse e pat, ishte mjaft ofendues, do të thosha unë, në mënyrën se si don, në mënyrën irrituese që ishte shkruajtur apo ishte përgatitur emisioni. Pra, për ndotje të madhe të liçenit Ohrit, por dhe për ndërtimet që janë bërë në bregun e liçenit, ndërtimet të cilat prit vërtetës, UNESCO ka disa vjet që po i tregon me gisht si ndërtime apo ndërhyrje të panevojshme dhe të dëmshme për liçenin e Ohrit. Dhe me sa shikohet, janë mesazhet të përsëritura që UNESCO po jep për të hequr statusin e pasurisë trashëgimisë botërore këtij liçeni, nëse autoritetet shqiptare dhe ato të Malit të Maqedonisë, falni, nuk marrin masa urgjente për të përmirësuar situatën. Megjithatë, duhet të thënë që në momentin që ky emision doli, më duket se një ditë më vonë apo dy ditë më vonë autoritetet shqiptare së bashku me AADF-n përuruan godinat të cilat UNESCO i ka reklamuar si të dëmshme për liçenin. Flasim po gjithmonë në Drilon, në Volorek, apo jo, i referohemi asaj? Po. Mos gaboj. Po, asaj i referohemi. E kuptoj. Por tani në këtë moment, po shikoni raportin e misionit të UNESCO-s. E shikoni qartë atë që ata kanë, ata që e kanë shkruar mjaft qartë. E kuptoj, por zotitare, duke parë këtë shqetësim dhe i referohem dhe unë titullit që ju e përmendët për arsye etike, për të shim, nga çfarë është ndodhur, nuk po e citoj edhe pse nuk ka asgjë të keqe, por çfarë mund bëhet në këtë moment, në kushtet ku jemi dhe ku shkon më shumë, le të themi shigjetat, në pjesën shqiptare apo të Maqedonisë Veriut, apo janë të dyja që kritikohen sipas jush? Shko, raporti i UNESCO, të cilin kam lexuar, flet për liçenin e Ohrit. Dhe liçeni i Ohrit është një liçen i cili ndahet dhe nga të dy vendet, por duhet thënë që janë bërë përpjekje të vazhdueshme të shtrira në kohë që liçeni të menaxhoj si një tërë. Pra mos ndaj në palën maqedonase dhe në palën shqiptare, po të menaxhoj si i tërë. Dhe në këtë koncept përgjegjësia bie mbi të dy palët. Ju kuptoj. Por duke parë zotitari tani në kushtet kur jemi, çfarë mund të bëhet? Ka një zgjidhje për të rikthyer normalitetin? Po nuk e di dhe nuk se jam shumë optimist kur si thash një ditë më vonë se dalin së këtij emisioni shumë të rëndësishëm siç e nënvizuam më përpara. U bë përurimi godinave të cilat UNESCO e ka kritikuar vazhdimisht në raportet e saj. Pra, nuk është se ka një reflektim nga autoritetet të paktën shqiptare dhe AADF-ja, duhet thënë. Por mos harrojmë që emisioni është Radio Europa e Lirë, pra është një medium i cili është në pronësi të Departamentit të Shtetit. Pra nuk është thjesht një radio lokale apo një radio kombëtare shqiptare, por është Radio Europa e Lirë. Mirë, dakord, ju i referoni disa herë AADF-s, por në një intervistë dhëm gati një javë më parë
drejtori ekzekutiv, kryetari i bordit të fondacionit ADF, Zoti Granov, është shprehur se gjatë 15 viteve projektet e ADF-s dëshmuan integritet dhe përmirësuan jetën e shqiptarëve. Edhe kjo një intervistë dhënë tek Zëri i Amerikës, që po ashtu si Europa e Lirë është një media që financohet nga State Department. Sigurisht, shiko, unë mendoj që për interesin e shikuse, mos i hymë pjesës se thosh amerikane. Ok, merë në pjesën zonë, po. Zoti Granov, pjesë politike të caktuar dhe pjesa tjetër është një pjesë tjetër. Pra është, mos i hymë asaj historie, por me që ju referuat të intervjisë Zoti Granov, unë e pasha të intervjisë, sepse merë me Butrintin një pjesë, dhe më pëlqeu të thosha sepse Zoti Granov më duk pak si ai biznesmeni së më i dosjes ish presidentit Meta. Pra një person apo një biznesmen i cili porosit ligje. Dhe duhet të thënë që tashmë është e qartë që Zoti Granov në kryet e ADF-s ka porositur dhe ka subvencionuar, ka paguar pra ndryshimin e ligjit të trashëgimisë kulturore i cili i hapi rrugë administrimit të parqeve kombëtar apo zonave arkeologjike nga fondacionet e huaja. Një veprim ky, i cili qartësisht është bërë për të marrë Butrintin në administrim, por që do të rrezikoj dhe shumë qendra të tjera në të ardhmen, nëse ky ligj nuk ndryshon. Pra nuk hiqet kjo mënyrë e sponsorizimit të ndryshimit ligjor të bërë nga ADF-ja. E para, e dyta, Zoti Granov foli si pronar në thonjza, pra si një person i cili do të administrojë dhe parkun kombëtar të Butrintit. Pra dhe ajo, si thua, reklama apo kallaj i Ministrisë Kulturës, i cili thotë që fondacioni do të menaxhojë Butrintin, një fondacion shqiptar, bie sepse Zoti Granov e bëri qartë shumë mirë që në fillim të nëndorit ai, ne do të fillojmë në teren të marrim në dorë çelësat e Butrintit. Në fakt, nëse si pas disa juristëve shumë të mirë, nëse kjo do të ndodhë, unë mendoj që pastaj çështja do të i referohet SPAK-ut, sepse kemi humbje të situash integritetit dhe humbje të menaxhimit. Ju thonë që duhet shkoj te SPAK-u çështje? Mendoj po, sepse ka disa çështje shumë të rëndësishme që i përket trashëgimisë kulturore të shqiptarëve. Dhe mendoj po, me sa di unë, domethënë po, sepse ka, siç thash, pra ka porosi